Trilloje të pemëve dhe trilloje të perimeve do të duhet të shiten me çmime të ngrira deri në fund të javës, por se cila do të jenë ato produkte do të duhet të mësohet gjatë ditëve në vim. Këtë e njoftoi sot ministri i ekonomisë Kreshnik Bekteshi, i cili tha se për këtë çështje po presin të dhëna nga drejtoria e doganave. Jo, çekuvame i podatot si të carinës këta uprava. Po i presim rezultatet nga drejtoria e doganave. Gjatë ditës së sotme apo më së voni deri nesër, do t'i kemi të gjitha rezultatet. Ashtu që të premten apo të dielen, do të dalim me konferencë për media për cilat produkte të pemëve dhe perimeve do të ngrihet çmimi i tyre. Për letra toaleti dhe të lagura dhe produkte të tjera higjienike pritet zvoglimi i TVSH-s prej 18% në 5%, por kjo pritet që të votohet në kuvent. Për fat të keq, një procedurë parlamentare prej dhjetorit vitit të kaluar ka ligje për këto prodhime higjienike, që në mënyrë sistematike të kemi një zgjidhje. Gjegjësisht të kemi një ulje të TVSH-s prej 18% në 5%, që pritet të votohet në kuvent. Para një jave, qeveria ngriu çmimet e vezëve dhe orizit, ndërsa u zvogluan çmimet e pastave dhe prodhimeve të qumshtit. Muajin e kaluar, në shkurt, qeveria miratoi vendim për kufizimin e çmimit të bukës së bardhë dhe gjysmë të bardhë në 33 denarë.